Se kam marrë i kam marrë me vete, se i thash atyre stafit që t'i nxjerrin nga dëgjesa e parë, i thash: "Nxjerrin ca komente nga Facebooku", edhe është njëri këtu që ka shkruajt që fiks si mbledhjet e Xhaxhi Enverit, poshtë komunizmi. Kuptohet që sa t'jenë këta tipa, komunizmi do vazhdoj të jetë në pushtet, po ajo që idiot komplet, poshtë komunizmi. Dhe unë nuk mendoj që kjo është poshtë komunizmi, po kjo është rroftë demokracia, se për këtë jemi edhe këtu që të flasin gjithë. Dhe pastaj ka dhe një dikush tjetër që thotë që tani këtu emrin e ka emër gruaje, po s'besoj, thotë që janë mbledhur gjithë pleqt e Partisë Socialiste. Na marrin të keqen se shife se sa vajza dhe djem ka këtu. Kjo që shkruan e ka me Lumen, unë e di që e ka me Lumen, po Lumja si yll bote aty, as nuk ka vite, as nuk dihet sa vjeç është, as nuk dihet se si jeton, po unë di që kur e kam njoft Lumen deri më sot, Lumja është po ajo.